Një tjetër mbrekulli në Turqi shpëtohet nga rënoja 60-vjeçaria, shpresa edhe për motrën e saj. Një vajze e vogël e quajtur Miraj e shpëtuar nga rënoja të një bloku apartamentesh në qytetin jugor turk të Adiaman të Hënën, 178 tetor, pasi një tërmet shkatrues tronditi rajonin i gëzoi të gjithë. CNN Turk tha se vajza ishte 60 vjeç dhe se shpëtimtarët ishin gjithashtu afër për të arritur momentin e saj më të madh. Ministri turk i transportit kishte thënë më herët se ajo ishte 4 vjeç. Ndërkohë, një javë pas tërmetit shpresat për të mbijetuar po shuhen, edhe pse ekipet e kërkim shpëtimit kanë arritur të nxjerrin të gjallë disa njerëz. Numri i viktimave në Turqi dhe Siri tashmë i ka kaluar 36.000.